pa e men shumë mirë. Çka ke bë dash ka për të kthy? Iku, sa e sa e pa shi umërzit. Si po ai filan. Ta kaloj pak temën ke vetë imo. Si pipo. Ai filan, si se ka akoma ke filan. Kelly për zotin. Jo, nuk më intereson nga momenti që unë e thash timën për vetë. Jo, jo, për zotin. E i them vërtetë, ja, era me Antigonën kam diskutuar. Tha, kush pëlqen më shumë na tumrena? Thashu, pëlqen. Bardhi, pëlqen Andrea. Ta ne, po për zotin se ty s'kam pa ma sy. Nuk ti je. Kujdes me mikrofonin. Ma mikrofonin mirë. S'ke pa ma sy. Tani. Kujdes me mikrofonin. Ai kam mirë. Po tash për shembull me kuptimin e fjalës son tash për se kam një lloj pikë. Po. Mos përmend. Jo, jo, duar është, po s'kishte se kishte mikrofonin poshtë badanies. Jo, kaq, kaq. Mos bësh ta fash, ta fash për shembull pjesën tim. Përveç këtyre që jam. Ne pra. Se të një sekundë se të da shkupjeti, ti, Marisa, ty të kam pa dhe me Bardhin, edhe kam pa që ke qenë afrushme me Andrea, edhe prandaj e kam pyta Andrea dhe ty. Po, okej, ta shpjegojmë. Sepse unë jam e dy zume, unë do të thotë jam e dashurume, edhe ty mund do të që mund dashurohë me këtu. Tjetër qaqimi, tjetër dashuria. Qa? O, zati! Dizhjo ta shpjegojmë. Po. Pjesën e Bardhit ishte pëlqimi imi pari. U bë diçka me atë, e ndërpreva, e di arsyen. Pjesën e Tit Andres është një gjë, ke parasysh si është këtu tani. Thjesht vetëm Andrea nuk e ka të tipin që të bën për çer, po e ka tipin. Hiko kushun e lë rahat. Po prisë nuk kemi duke do të shif klasën e shef Maria ke testet ka qef. Thjesht tipi i Andres është si tipi këtij që të pyet si e je mirë, po ky është tip tjetër, ky është janë komplet ndryshe. Ky është tip tjetër. Edhe ti po shumë për Bardhin. Po thjesht jemi të gjitha dy tip të qetë, prandaj më shumë jam me atë, kështu që bëj muhabet, them ndonjë problem, them që pse jam mërzit sot, për shumë me filanin që iku tani. Bardhin. Jo, është Bardhin. Ky Andrea. Jemi tip të qetë që të dy, prandaj unë shkoj me atë për shumë kështu dhe vetë dhe i them ç'a problemi kam. Si unë me Gzimin. Bravo, Gzimin pëlqen sepse shakaxhia, më pëlqen sepse është i qetë, është si mu. Jo se më pëlqen si mashkull, se po ta doja unë, ai ishte i pari që shprehi pëlqim tek unë. Unë nuk e kisha problem për Bardhin në fillim sepse Andrea u futi pari. Po nga momenti që s'më pëlqente Andrea, nuk mund të bëja diçka dot me atë, se ishte dhe i vogël, po dhe nuk më pëlqente. Jo se është në i shpifur. Nuk më tërheq si mashkull, kaq. Që bëj unë shoqëri me atë nuk do të thotë që kam diçka të keqe. E kuptoj. Sepse është i vetmi që vjen, për shembull edhe ky e ka bërë që vjen çka ke këtë ende. Është i vetmi që do çka ke, më kupton domethënë me sy që s'jam mirë. Po. Asnjë se ka bërë tjetër këtu. Vete, edhe Marcela, pra, para edhe Marcela më ka parë kur kam qenë keq, më ka ardhur, nuk po them. Po ai ndoshta e ka parë më shumë se tipi qet, me tipin e qet shkojnë shumë, domethënë anë shoqërore asgjë më tepër. Kaq. Ta sjarova. Shumë faleminderit. Sepse edhe unë nuk do të dërhyj në as një çift. Nuk do të dërhyj ke pëlqimin, se u ka marrë më mbrapa dhe ju i keni kriju pëlqimet këtu, a kuptoa? Dhe për mua është shumë vështirë. Mos e kishe kriju akoma për vetë. Ti, okay, prandaj se mund vidhet një çun i ri. Andrea, a kuptoa banorët mund të lindi pëlqimi më për atë? Prandaj zimi asnjëherë se ka shpreh. Unë hara parë që është. Kë ke pëlqim kështu, se s'kem pjetë një harë. Ajde, tavolin e kuqe! Thesht, mos pare gjyko për shemë që është mama nosh. Jo, nuk ka. Për zotit. Mu nuk më interesa mosha. Se dhe më kam qenë me një qumë për shumë që ka qenë 4 vjetë me i popël që unë. Nuk, përjtë pa, nuk ka lidhje mosha. Thesht. Unë e kam fakte për shemë me sy tjetër, se fillim për shemë e shifeve që shoqe, se shoqe, se shoqe, a di ku kam fillu una. Më mirë është të shikosh që më fillim si shoqe dhe më vonë bëja diçka e bukur, se sa që më fillim për tjelësi dhe pas taj. Unë zdi të bëj loj për shemë si që shë bëjnë këtu shumisa që ndanë, apo këshu, unë pa bona një, unë e du të mamë që shosh për të dashtë. Por mu nuk ka lidhje për shemë, se jam këtu në loj. Unë ka lidhje, unë du të shof jetën edhe jashtë, jo këtu. Unë nuk kam përshimet e pjesën në i mëngësie njetë, se shëshyrë zotit mi ka lotë gjitha dhe dhe mi apja komu më shumë.